Këto janë kufjet më të lira nga JBL me vlerë 60.000 lekë, ndërsa këto janë një nga modelet më të shtrenjta dhe më të mira me vlerë 225.000 lekë. Por cila është vërtet diferenca mes këtyre dy pal kufjeve? Për t'i krahasuar gjithashtu kemi marrë edhe këtë modelin ndërmjetës me vlerë 165.000 lekë, por edhe një model që do ta lëmë surprizë për në fund sepse është më i shtrenjtë nga gjitha këto kufje. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në një tjetër video. Nuk duhet të tregoj ato. Këto që kam këtu janë pak më të lira nga 60.000 lek, pasi janë me kabull, siç e shikoni. Versioni me Bluetooth i këtyre është 60.000 lek, ndërsa këto po i përdor se kam mbi një vit që i kam të mjet dhe prandaj i bëra pjesë e videos. Në pamje të parë duken okay, të lira dhe të lehta. Pjesën mbështetëse të kokës e kanë të përbërë prej plastike dhe jo një sfungjeri cilësor, i cili nuk shtrihet në gjithë harkun e mbështetësës. Ama do të që ka qelluar e fort, kam një vit e sa që i përdor dhe akoma nuk janë plasaritur ose nuk janë shqyrë. Ma të shime se sa shumë hapen. Asnjë deformim, asnjë lloj gjëje. Në përgjithësi e arsyetojnë çmimin e tyre të ndërtimit. JBL thot në faqen e tyre që këto kufje dhurojnë bas të pastër dhe komfortitet, por në të vërtetë nuk është ashtu. Nuk janë fare komforte dhe nuk mund t'i mbash më shumë se 10 minuta në kokë pasi do filloj të dhëmin veshët. Kjo fal materialit të tyre prej plastike, por edhe sepse për faktin se JBL është munduar që t'i bëj të forta këto dhe që mos shyhen me kalimin e kohës, por nuk e ka gjetur dot balancën se sa të shtrënguara dhe se sa të forta dhe komforte duhet të jenë në veshin tënd. Nota që do i jepë këtyre kufive nga 1 deri te 5 është 2. Modeli 460NC dhe modeli 660NC pastaj kalojnë në tjetër nivel. Nuk kanë të krahasuar me ato që tregua më para. Të gjitha modelet e kufjeve që shikoni në këtë video i gjeni tek dyqani më i madh online aladini.al, tashmë edhe me dyqan fizik në mes të bllokut. Për t'i porositur është e thjeshtë fare, mund t'i blini direkt nga websajti duke ndjekur procedurat ose duke i shkruetur në rrjetet e tyre sociale, si WhatsApp, Instagram, Facebook e tjerë. Këto kufje kanë atë që duhet ta kenë të gjitha kufjet, Active Noise Cancellation, ose shqip zhdukjen e zhurmave. Të dyja modelet mbajnë nga 50 orë bateri me Active Noise Cancellation fikur dhe 40 orë bateri me Active Noise Cancellation ndezur. Me pak fjalë do i harroni kur i keni vendosur për herë të fundit në karikim. Dhe akoma më i bukur është fakti që në 10 minuta karikim mbajnë 4 orë bateri. Brenda në paketim gjithashtu do të gjeni fishin e karikimit dhe fish për t'i lidhur me kompjuterin ose telefonin tuaj nëse doni t'i lidhni me fish, sigurisht. Te 460NC më pëlqen shumë dizajni i jashtëm, është pothuajse i ngjashëm dhe me 660NC përveç kupave të veshëve që kanë këto që kanë pak më të mëdhaja që të futen komplet veshët brenda. Por për sa i përket pjesës së ndërtimit janë identike. Kanë të njëjtin material veshje, një mbështetëse të rehatshme dhe sfungjer të butë. Ajo që më pëlqen është që në këtë rast ndryshe nga çdo kufje tjetër, nuk kanë veshje plastike, por tip material rrobë me ndërthurje që kur djersin floku mos të të rrëshkasi. Në pjesën e sipërme ndodhet edhe logo, emblema e kufjeve JBL, detaj shumë i bukur që nuk mund të shpëtoj pa u vënë re, dhe përdorimi i pjesëve metalike tek zgjatimi këtyre kufjeve që i bën të duken më premium. Detaj tjetër i veçantë është butoni i ndjesës që nuk shtypet por rrëshqitet dhe drita pluskon kur ndizen. Ngjitur me këtë buton në pjesën e pasme janë dhe butonat për uljen dhe ngritjen e volumit. Në pjesën e përparme kanë butonin e Bluetooth-it dhe butonin për Active Noise Cancellation që ka 3 mode të ndryshme. Modi i parë është që të dëgjoni tjetrin më shumë se ç'duhet, sepse kanë një mikrofon që e filtrojnë zërin e tij dhe të vjen më i lart, por filtrojnë gjithashtu edhe zërin tuaj kur flet dhe duket sikur po flet në radio me veten. Modi i dytë është që thjesht janë në gjendje normale, duket vetëm sikur ke vënë kufja dhe kaq, zëri vjen po njësoj. Dhe modi i tretë është që shkëputesh komplet nga bota. Me këtë modi mbyll hallet dhe streset dhe nuk mendon më për asgjë tjetër sepse gjithçka që dëgjon është një qetësi shumë e madhe. Për sa i përket JBL Live 460, ato ndihen të rehatshme, të lehta dhe shumë të qëndrueshme, madje edhe kur ecni. Gjithashtu të njëjtën gjë mund ta thoj edhe për 660, vetëm se këto janë pak më të rënda dhe nuk do preferohet kisha dalë në rrugë me kufje kaq të mëdha. Sfungjeri i kupave të veshëve është diferenca më e dukshme tek këto dy modele. 460 ka një material të mirë, cilësor, ama jo aq të mirë sa 660. Sfungjeri vendosur tek 660 është aq i mirë sa të marrë formën e veshit tuaj dhe jo veshi formën e sfungjerit. Një gjë që mund ta kishim vendosur edhe tek të gjitha kufjet e tjera dhe do kishin pasur shumë sukses, por nuk e kam bërë. Anyway. Janë çmendur kalamajnë, po më shumë janë çmendur ultrasit e Romës dhe asaj skuadrës holandeze që se dia se emri. Partnerin, nëse këto dy pal kufje kanë shumë ngjashmëri me njëra tjetrën, pse 80.000 lekë më shumë vetëm për kupat e veshëve? Atëherë, le t'ja fillojmë nga komforditeti. Duke qenë se veshët futen komplet brenda te 660NC-ja, ato ndihen shumë herë më komforte. Realisht mund të qëndroj një ditë të tërë me këto kufje në vesh dhe asnjë problem fare. Aq të rehatshme janë. Kupat e veshëve më të mëdha bëjnë që Active Noise Cancellation gjithashtu të jetë më i mirë. Nuk do gjuroni pothuajse asgjë nga këto zhurmat e ambientit. Zhurmat e vogla, se për shembull zhurmat e mëdha si komshiu duke prerë me trakoti poshtë, e dëgjoni, vetëm këto e minimizojnë dhe nëse ndizni muzikën pastaj nuk dëgjoni më asgjë.
Nuk është se 460 në këtë aspekt janë keq. Në fakt, në të vërtetë, nëse do zgjidhja në përditshmëri do të kisha zgjedhur 460, për faktin se janë më të lehta dhe më të vogla për të marrë me vete. Noise cancellation gjithashtu punon perfekt, ama në krahasim me 660 nuk janë aq perfekte, por sigurisht nuk është vetëm kjo. Diferenca tjetër është se për çfarë përdoren secila nga këto kufje. 660 NC, siç e shikoni, përveç se janë më të mëdha, janë më shumë për studio ose për të dëgjuar ti të gjitha ato zërat e dytë ose efektet speciale që mund të fusni në kur editoni një këngë ose një video. Ndërsa 460 NC është ti të kënaqesh duke dëgjuar muzikë dhe ta dëgjosh muzikën jo duke vrarë mendjen se çfarë efektesh po futej aty, por që të kënaqesh me atë. Madje madje te kufjet 165.000 lekësh, muzika vjen në një nivel më të lartë për të çuditur në fakt, sepse këto janë më shumë lekë, por që kjo është diferenca midis këtyre dy kufjeve. Ktu muzika të vjen më e lartë, më e kënaqshme, ndërsa këtu muzika të vjen sigurisht e kënaqshme me basë tëra të vjen full, por që këto përdoren më shumë për brenda në shtëpi për t'i dalluar gjitha ato efektet siç tha më parë. Për shembull, te kënga e fundit e Elvana Gjatës që është me Bardin, mund ta dallosh zërin e Bardit që ka autotune dhe zërin e Elvana Gjatës që është vendosur voiceover asaj për ta përmirësuar dhe për të dalë më bukur siç është në të vërtetë. Aq precize janë. GBL, nëse po e shikon këtë video, lutem më nis një palë të tilla në shenjë falënderimi. Faleminderit. Jo seriozisht e kam. Më duhen një palë të tilla. Ministri. Të dyja këto palë kufje, pjesën e lidhjes me Bluetooth-in e kanë shumë të shpejtë. Mjafton vetëm ta ndizni dhe në brenda 3 sekondash janë të lidhura. Për ta edituar zërin gjithashtu, nëse doni ta editoni, keni edhe një aplikacion GBL Headphone. Edhe siç e shikoni, si aplikacion është shumë i thjeshtë, ka vetëm 3 mode aty dhe equalizer në fund që mund t'ja ndizni dhe të editoni basin, jazzin ose voice-in, siç ta doni vetë, nëse nuk ju pëlqen ajo që ka vendosur ose që ka zgjedhur vetë GBL i për ju. Dyja kanë Alexa built-in ose Siri ose Bixby, por që këto e kanë kështu, nëse e shtypni dy herë ose e bini e godisni dy herë këtë majtën, e thrasin direkt Bixby, e kanë të automatizuar. Jo Bixby, nuk dua asgjë nga ty, po flas shqip. Nuk e emër rus, I'm Russian. Ça po thua? Bixby. Shut up. Bixby ne keni gjithmonë aty dhe mund ta thrisni vetëm duke rënë dy herë kësaj. Okej, okay, ikik. Nuk dua. Jo, i rash vetëm për të filmuar videon. Erdhi momenti që të shohim edhe kufjet më speciale nga të gjitha këto kufje të tjera, një palë kufje gaming të bërë nga GBL. Sound is survival. Quantum 800 Black janë me vlerën 245.000 lekë. Faktikisht aty tek Aladini ku ka marrë dhe këto kufjet kishte edhe një model akoma dhe pak më të shtrenjtë nga këto. Por nuk më duke arsyeshme ta merje për faktin sepse kishin vetëm një feature më shumë se këto që ishte kjo 3D surroundit, nuk e di se si e thoshte ndryshe aty. Dizajn i jashtëm njerë që nga premium fare, nisa po shohë. Kufjet e nëzgjedhur fituese nga Red Dot në vitin 2020, gjithashtu janë të certifikuara nga Discord. Përsa i përket cilësisë dhe atë çfarë janë të aftë të bëjnë, kanë 3D surrounding sound, lidhje wireless, drita LED dhe printojnë kualitet të lartë audio. Ajo që vëre direkt është që këto kufje ndjehen goxha të rënda në dorë dhe kanë shumë butona të vendosur në anë, si Active Noise Cancellation, buton për të kontrolluar më shumë zërin e chatit ose të lojës, për uljen dhe ngritjen e volumit, ose qoftë për të bllokuar mikrofonin. Nga ana tjetër ndodhet butoni i ndezjes dhe i Bluetooth-it. Gjo informato. Për të shmangur fishe si dikur, lidhje me wireless premton të njëjtën cilësi dhe shpejtësi të transmetimit të zërit. Duke vendosur këtë USB te kompjuteri juaj që të bëni të mundur lidhjen me kufjet. Brenda në paketim gjithashtu do gjejmë dhe fishin për ta lidhur me telefonin dhe fishin e karikimit. Do marrin 10 ose 55 për dizajnin jashtëm. Tani që po e shikoj pjesën lart e paskën njësoj si tek pjesa e kupave të veshëve, pra me të njëjtin material me sfungjer, nuk e kanë kështu pjesë ropë si që kishin ato tjerat. Në pjesën e brëndshme, në qëfse shikoni me detaje, ka një si tip site, që është as pjesë plastike, as pjesë ropë. Përsa i përket pjesës muzikës, nuk e di në qëfse po bërtas tani, por që është aqe lartë, sa nuk e di më thënë të vjera i basit ti plas veshët. Por që e kanë qartësinë njësoj si të 660 dhe më parshme. Mund të dëgjoni zërat e dytë dhe çdo efekt të përdorur në këngë me shumë detaje. Për atë nëse do i krahasoja me 660 në C, nuk e di. Kto prap do kisha është e vështirë në fakt, por që do kisha zgjedhur këto pasi këto kupat e veshëve kaq të mëdha vetëm për gaming tim punë, nuk janë vërtet shumë të mëdha dhe të fusin pak vapën. Sidomos tani në verë nëse nuk e keni kushtet në shtëpi. Le ti provojmë Lora dhe ti lëm llafet e tepërta. Filloj loja. Si dëgjohem? Po është pas në video, apo që ajo që po vërehesh që unë dëgjoj çdo lloj zhurmë në lojë, jo vetëm hapat e atyre. Marrë mitraloz me AK-47. Kufit që nga të rehatshme, por që do thoja
Si që shikoni po djersi pak, më kam futur qik vap, më lasin drejten. Hajde këtu, hajde këtu. Dil. Uuuu, nga të dy anët. Aty rrif qehur. Po vjen e nga mbrapa. Wow, çfarë këputje. Edhe nga ana sa gjithashtu. E po, siç e dëgjuat edhe vet, mikrofoni nuk është pika më e fortë që këto kufje kanë. Kualiteti i zërit ishte si robotik dhe jo natyral. Edhe pse kualiteti i zërit lojës të fuste komplet brenda saj. Në përgjithësi këto kufje për sa i përket gaming janë vërtet të mira. Atëherë, përfundimi dhe mendimi real i imi seriozisht për këto kufje, nëse do kisha zgjedhur dhe do më kishin vënë përpara të tyre tre kufjeve, do kisha zgjedhur 460NC. Prodhojnë kualitet të lartë muzike, janë të lehta, të rehatshme dhe të vogla që mund t'i merrni kudo me vete, mbi të gjitha jo të rrezikshme. Edhe pse ishin më të lira se të gjitha këto kufje të tjera, këto janë kufjet më të mira për përditshmëri sipas mendimit tim. Mos harroni edhe një herë linkin për çdo kufje që keni parë te kjo video gjeni aty poshtë në përshkrim ku mund t'i porositni direkt nga aladini.al ose mund shkoni edhe tek vet dyqani ti shikoni, ti provoni atje dhe ti blini. Faleminderit që erdhe deri në fund të videos, bashkë do shihemi në një tjetër video, nuk e di se kur këtë herë, por që do shihemi. Mos harroni të tipni butonin subscribe, like dhe si gjithmonë, kujdes nga spionët.